Tani besoj që është momenti që ata që e admirojnë verën ose që zakonisht mbrëmjet i kalojnë përpara televizorit duke parë një serial dhe duke pirë një gotë verë, të na dëgjojnë me vëmendje dhe me kërshëri, sepse Spanja në këtë rast po ndërmerr një hap të rëndësishëm. Bëhet fjalë për një nga studimet më të mëdha të bëra ndonjëherë mbi alkoolin dhe në qendër të tij është pikërisht vera. Universiteti i Navarrës po udhëheq këtë projekt ambicioz, i cili financohet nga Bashkimi Evropian dhe jo në fakt nga industria e verës, duke garantuar një qasje sa më të pavarur shkencore në mënyrë të moderuar. Çfarë do të bëhet në këtë studim? Do të ofrohet verë falas, po këtë e dim të gjithë tashmë, e dallojmë edhe nga titulli, por e gjitha arsyeja është që të kemi në fund rezultatet që na vijnë lidhur me ndikimin që vera apo pijet alkoolike të ndryshme kanë tek organizmi i njeriut. Dhe si do të kryhet i gjithë procesi, gjithë ky eksperiment? Do të ndahen njerëzit në dy grupe, njëri grup do të pijë nga një gotë verë çdo ditë, ndërsa grupi tjetër do të qëndrojë plotësisht pa alkool. Siç e thashë edhe më herët, qëllimi është që të analizojë ndikimin afatgjatë të konsumit të moderuar të verës në shëndetin e zemrës, të masë rrezikun e demencës, mirëqenien mendore dhe jetëgjatësinë. Kjo nismë, le të themi, në një lloj forme sfidon idenë e përhapur se zero alkool është gjithmonë zgjedhja më e shëndetshme. Në vend të kësaj, studiuesit po përpiqen të kuptojnë nëse konsumi i vetëdijshëm dhe i matur i verës mund të ketë përfitime të mundshme për shëndetin. Ne shpesh herë e kemi dëgjuar atë që thonë, po nuk e di sa e vërtetë është. Jemi munduar të nxjerrim një përgjigje përmes këshillave të mjekëve që të paktën një gotë verë në ditë, në mbrëmje zakonisht, nuk do të bënte aspak keq, madje mund të sjellë edhe përfitime shëndetësore. Rezultatet do t'i shohim sapo të dalin nga studimi, sepse do të jenë shumë shpejt, menjëherë pas kryerjes së këtij testimi. Megjithatë, për ata që do të jenë te grupi i konsumit të verës, do të kenë mundësi çdo mbrëmje dhe çdo ditë konsumojnë verë falas. Dhe kjo sa i përket Spanjës.